Deputetët e mazhurancës në Komisionin e Ligjeve votuan pro marrëveshjes për ndërtimin e 4 km rrugë të mbetur në aksin nacional Tiranë-Elbasan, pavarësisht shqetësimit se gjatësia e këtij segmenti, siç thënë ata, 4 km nuk e justifikon shumën e 35 milion dollarëve. Kundra, abstenim nuk ka, miratohet. Deputeti Pandeli Majko ishte e ashpër në qëndrimin e tij kur tha se në këtë mënyrë prokrijohet një precedent i rrezikshëm. Për 4 km na duhen 35 milion dollar. Ky është një precedent shumë i rrezikshëm. Kam një dyshim jashtëzakonisht të madh, me thënë të drejtën. Më duket sikur rruga Tiranë-Elbasan rrezikon të kthehet apo të konsiderohet një varrez lekësh. Në kushtet aktuale, me buxhetin aktual, me mundësitë aktuale, po bëjmë maksimumin e mundshëm për të përfunduar ato prioritetet cilat janë më esenciale se tjerat. Ministri i Transporteve sqaron se nuk bëhet fjalë për 4 km, por për 14 km ndërhyrje në Skarpate, ndërhyrje në Mulletë dhe në IP ku ka patur rrushitje të dhërave. Ministri Sokol Derivishaj pati dhe një qëndrim ndaj projekteve të qeverisë. Fillojmë segment rrugor cilin e lëmë mes, nuk përfundon asnjëri, nuk mund të bëjmë një qendër të bukur qyteti pa bërë rrugën nacionale që na çon këtë qendra e qytetit. Ministri Derivishaj tha se pas vlerësimeve, nëse konstatohen abuzues me shpërdorim fondesh dhe shkelje të afateve, do të ketë ndjekje penale.